Me siguri e keni dëgjuar këngën e ndjerë të Bardhit të titulluar Qikës Tem. Restat e saj kanë prekur këdo, dhe po me këtë projekt muzikor, Bardhi u shprehapur lidhur me problemet që ka kaluar duke I shfaqur ato në restat e këngës. Këto reshta bën vuj kudo, shumë mbështetën dhe shumë të tjerë jo. Siç duket Bardhi është njëri detyruar për një sqarim për publikun dhe nëpërmjet një postimi në llogarinë personale të Instagramit ai shkroi. Duke parë shqetësimin tuaj të vazhdueshëm për situatën time financiare dhe dashamirësinë tuaj, ndihemi obliguar t'ju them se familja ime ka kaluar prej shumë muaj situatën e përshkruar në këngën e vajzës. Nëse kjo këngë do të ishte përdorur si viktimizim, do e kisha lançuar në muajin prill ose maj kur vështirësitë ishin aktuale. Por unë mendoj që arti I mirë gjithmonë duhet me hap debate dhe me kriju pyetje. Jam më së krenar për reshtat që I kam shkruajtur në këtë këngë për vajzën time, sepse mendoj që çdo fëmijë mënyrën më të mirë për të mësuar diçka ka nëpërmjet eksperiencave të prindërve. Ju dua shumë. Elhamdulillah për Zotit jemi shumë mirë. E Zoti ju ruaj të gjithëve. Shkruaj Bardhi.